Ec përpara, paralel. Prije sa më djathtas. Bravo. Parkimi fillon nga këtu tani, duhet t'i ngjitesh këtij cepit këtu. Prije djathtas komplet? Lëshoj frenin. Stop, vure te R-ja ngjitju këtij cepit këtu. Prije deri në fund timonin, pastaj fillo lëvizje. Deri në fund, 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 vazhdo fute gjysmën e makinës. Tani e ke marrë aq mirë sa mund ta futësh direkt pa bërë lëvizjen para. Provoje një herë. Këtu ktheje çik kokën këtu. Këtë këtu s'e godet më e ke shumë larg. Tani prit, prit, ndalo. Prije timonin këtej. Deri në fund, deri në fund, deri në fund. Mbasi u ndalo, vure te R-ja. Mbasi u sigurove që këtë këtu e ke shumë larg, kujdesu për krahun këtej. Këtu si ta jep sensori, ta jep shumë afër? Vazhdo njëherë siç je. Në pikën që ti ke merak mos e godet këtë, vazhdo dhe pak. Stop, kur sensori të afrohet shumë dhe ke frikë mos godet këtë, atëherë e bën përpara. Që të sigurohesh që, që je brenda vijave. Kaq ishte. Rregullo gomat. Stop. Bëj drejt, vure te R-ja dhe ec vetëm drejt mbrapa duke parë kamerën. Shife kamerën. Shifi të dy pasqyrat? Je mirë. Pasqyrat. Shumë mirë, vazhdo, vetëm ec drejt.